Ngjarja që tronditi tetovën autopsia tregon shkakun e vdekjes së nënë e bi. Helmimi rezulton të jetë shkaku i vdekjes së nënës dhe vajzës nga Slatina kanë njoftuar autoritetet Prokuroria Themelore Publike në Tetov. Prokuroria bëri me dije se në bashkpunim me Ministrinë e Punëve të Brendshme janë duke ndërmarrë veprime intensive për zbardhjen e ngjarjes ku janë gjetur të vdekura nëna 36 vjeqe dhe vajza saj 4 vjeqare, ndërko analiza janë kryer dhe djalit të mitur që ndodhet në spital ku pritet të dalin rezultatet. Të njëjtë atë analiza po i bëhen edhe krye familjarit i cili është arestuar, pas i fillimisht u dyshua se ishte a i autori. Njoftimi i prokurorisë, të gjeturat fillestare nga autopsia urdhëruar të regojnë për helmimin si shkak të mundëshum të vdekjes, andaj nga endjera janë marrë mostra për analiza shtesë toksikologjike për të përcaktuar shkakun e helmimit. Te këto vdekurit nuk u konstatuan gjurmë dhune. Analiza shtesë janë bërë edhe ndaj djalit 9 vjeç për të parë nëse i njëjti ka patur në një helmim i cili vazhdon të gjendet në qendrën klinike në shkup ku po trajtohet pas traumës së përjetuar. Gjithashtu me urdhër të prokurorit publik do të meren monstrat të gjaku dhe urinës nga antarët e tjerë të familjes, babajt dhe djalit, për të kontroluar pranin e mundshme të toksinave edhe në to. Po, ndërmereve primet të tjera për pastrimin e plotë të njëjarjes thuhet në njoftimin e prokuroris. Gruaja 36 gjeqare dhe vajza e saj u gjeton të pajeta në fshatin Slatin të Tetovës, ishte me të vërtet një njëjarje që të rëndit jo opinionin për shkak të misterit që rethonte shkak e vdekjes.